Komentimi i tre bazave Nga shkëlqësia e ti, Shehu i ndërruar, Sali i bën Fëuzan el Fëuzan, Allahu e ruajt. Qka është të vështirë për ju, dhe thot ajo që i ju rëndon juve, el Anet, është lodhja dhe vështërsia të dërguar një salë Allahu Alehu e Selem, e mundon ajo që e mundon u metin e ti, a i nuk dëshiron për ta të vështiren, por dëshiron për ta vetën të letën për këtë ka ardhur sheria e tij sallallahu alaihi sellem, I let ai sallallahu alaihi sellem, ka thënë, jam dërguar me el hanifien e lehtë. I lërcuar ka thënë, dhe nuk ka bërë për ju në fen tuaj ndo një vështërsi që t'ju ngarkoj me qka nuk mundeni, por ka bërë zidje për gjdo gjë, ka zjedhur për ju të lehtën. El haqë 78. Dhe ka thënë, Allahu nuk do që me anë të obligimeve të bëjnë da jush shëndo një vështërsi. Elmaj dhe gjashtë. Pra, shëriati i ti është në pajtu shmëri me fuqin e njëriut dhe mundësin e të obliguarve nuk ingarkon të i takatit të tyre. Për këtë, pejgamberi sallallahu aleyhu e selem, do në të për ta të lehtën, a nuk vje që të zhitë të midis dy gjërave, vese zhitë atë më të lehtën që nuk ishte gjuna a i e pëlqente një vepër dhe e linte që të mos ju vështrisoj u e linte veprën, nërko që e pëlqente të vepronta të nga veprët e mira, për shkak se mos ju vështrisoj u të ti. Këto janë për cilësive të ti. A të e mundon ajo që mundon u e ti, e gëzon ajo që e gëzon atë, a i që është me këtë cilësi, pa të shim që nuk vjen dhe me të miren dhe më shiren, se lëllahu valje vësile. I kujdes shëm për ju, për udhëzimin tuaj, për nëzjerjen tuaj nga ersira për tek drita, për këtë a është përbalur me vështirësi në thirjen e njerëzve, duke synuar udhëzimin e tyre dhe nëzjerjen e tyre nga ersirat për tek drita, sa që Allahu për ta ka thënë, ndoshtë të ti o Muhammed, do të shkatrosh veten tënde nga pikëllimi, nga keqardhja, pse ata nuk janë besimtarë. E shuara 3. Ndoshta ti ke për të shkatruar veten tënde prej trishtimit të pse ata nuk janë besimtarë. Prandaj mos u trishto për ta dhe kjo është për plotësisë së këshillës së Tij ti, sallallahu alaihi wasallam. Është i but dhe i mëshirshëm posaçërisht me besimtarët. I but nga butësia, i mëshirshëm e cilësoj me mëshirë nuk është i ashpër. Për shkak të mëshirës së Allahut, për ty dhe shokët tuaj, ishe i butë me ta. U mblodhën tek ti të donin dhe zbatuan urdhrin tënd. E sikur të ishe i vrazhd në fjalë, i ashpër në vepër, ato do të shpërndaheshin e do të iknin prej teje. Ali Imran 159. A i sallallahu aleyhu e selem ka qeni thjesht dhe i butë me besimtarët, i mëshqirë shumë e ta, i priste me fytyrë të qelet, dashuri, butësi dhe bamirësi. Këta janë disa nga cilësit e ti, sallallahu aleyhi veselem. Allahu përmend 5 cilësit të ki dërguar, sallallahu aleyhi veselem. E para, a jeshtë për jush. E dyta, i 4 rënda vuajtjet tuaja. E treta, i kujdeshëm për ju. E katërta, i butë me besimtarët. E pesta, dhe i mëshirshëm. Ta janë pes nga cilësit e pegamber sallallahu selëllahu, halew e selëm, duke i vequar besimtaret me butësi dhe mëshirë, sepse a i ka i qenë i ashë për ndaj mëshrikanve dhe i në qimëve, zemërojë për shkak të zemërmirit Allahut, si që ka thënë ljartësuari. O pegamber, luftoji jo besimtaret dhe i që e shfaqin mohimin, si pas gjëndjeve të tyre, zbëto dispozitat e i i ashë për me ta dhe nga i retë dhe i tyre është gjahenemi, ku nuk do të dalim prej saj, e sa përfundimi kej që është, në të cilin do të përfundoj gjdoj humbur, e të ube 73. Mëshira dhe butësia janë të posaqme për besimtarët, dhe tilë është gjëndja e besimtarëve me njëri tjetrin. Muhamedi është i dërguar i Allahut dhe ata që janë me të në sahabët, janë të ashpër për nda jo besimtarve, të zelë shumë në armisin e tyre, të mëshirë shumë dërmit njëri tjetrit, të dashur mes tyre si një trupi vetëm. Gjdo njëri për tyre do për vëllajnë e ti atë që do për vetën. El Fet 29. To janë cilësit e ti, sallallahu aleyhu e selen. Kuptimi i dëshmisë së Muhamedit është i dërguar i Allahut, është bindja ndaj tij në atë që ai ka urdhëruar, besimi në të për atë që ai ka lajmëruar lërgimin nga joj që a i ka ndaluar e qortuar dhe mos adhurohet Allahu vesemant të që ka ligjeruar. Dëshmija se Muhammed ishë i dërguar i Allahu të ka kuptim dhe do me thënjë, nuk është tjesht një fjalë që thuet. Kuptim i saj është të pranohet me gjuhën dhe me zemrën të ndë saj, është i dërguar i Allahu të salë Allahu a.s. Të shprehesh me gjuhën të ndë dhe të besosh me zemrën të ndë, që a i është i dërguar i Allahu të salë Allahu e përsa i përket shprejes me gju dhe mohimit me zemër, ajo është rruga i pokridve, si që në kalaj mëruar Allahu për ta me fjallën e ti. Kur vinë të këti hipokritët thonë, duku betuar me gjuhën e tyre, dëshmojmë se ti me të vërtet, je i dërguar i Allahut, por dëshmia i pokritë në përkrajnë e të dërguarit të ti, nuk është nevoj, sepse, Allahu e di të vërtetën, je i dërguar i ti dhe Allahu dëshmonë se hipokritët janë gënjështarë në fjalën e tyre, sepse nuk besojnë në atë të që thonë. Ata i morën betimet e tyre si mburoj për të mbrojtur hipokrizinë e tyre. Betohen rreshëm që të besohen nga njerëzit. Me ta më shtrohet a i që nuk e një qartë gjëndje në tyre. Nduk besuar se janë musliman dhe ndoshta i ndjek në atë që veprojnë dhe i beson në atë që thonë, ndërkoj që ata nga ana e brëndsh me tyre nuk reshti në përpjekin e tyre për shkatërimin e islamit dhe të musliman Si rjedhoj, kjo gjë dëmton shumë njërës. El muna fikun një dy. I morën betimet e tyre. Që do thotë, Janë për qëllim dëshmje e tyre mburoj për të mbrojtur me to, e që penguan nga rruga e Allahut, ky është argumenti se dëshmia vetëm me gjuhë nuk mjafton. I morën betimet e tyre. Jan për qëllim dëshmitë e tyre. Mburoj për të mbrojtur me to, e që u penguan nga rruga e Allahut. Ky pra është argumenti se dëshmia vetëm me gjuhë nuk mjafton, po ashtu edhe besimi me zemër pa e shprehur me gjuhë për dikë që ka mundësi ta shpreh nuk mjafton sepse mushrikinët e dinin që ai është i dërguari i Allahu sallallahu alaihi wasallam por e urrenin nga inati siç ka thënë lartësuari ne din se ty të hidhëron ajo që thon për Allahun dhe për ty të vjen keq për ta E ata nuk përgënjështrojnë ty në zemrat e tyre, sepse njojnë besnikërinë tënde dhe që nuk e gënjeshtar për atë që thua. Por mizorët, argumentet e Allahut i mohojnë, janë kryenëç, kanë smir ndaj të vërtetës me të cilën erdhe. Elen Nam 33. Ata me zemrat e tyre e pranonin dërgimin e tij sallallahu alejhi wasallam dhe e ninin se ishte i dërguar i Allahut, por ata u penguan nga mundi mundjemadhësia dhe i nati për të pranuar dërgesën e tij po ashtu, ata u pengua nga smira, si kurse ishte kjo të kje hudët dhe mushikanët arab. E bugjeli Amr i bën hishami, pranonte dhe thoshte, ne edhe bëj një hashimët kemi qenë barabart në gjdo gjë, por ata thanë, nga ne është një dërguar, ndërse nga ju nuk ka të dërguar, nga të vim me të dërguar. Prandaj dhe më huan mesajin e ti, nga smira për bëj hashim. hashimë. E butalibi në poezin e ti ka thënë, Unë kam ditur që feja e Muhamedit është feja më e mire njerëzimit. Si të mos ishte qërtimi apo frika nga sharja, do të më gjeje mua të pranoja të haptazi. E pranoj me zemrën e ti mesajin e Muhamedit, por e pengoja të euforia e njërancës për popullin, për popullin e ti. Pra ndaj dhe nuk e mohoj fene Abdul Mutalibit që ishte jadhuruar i idhujve. Ata e pranuan pejgamberin e Muhamedit me zemrat e tyre, por që nuk mjaftoi pranimi me zemër që ai është i dërguari i por duhet me patjetër ta shprehte me gjuhën e tij. Pastaj nuk mjafton shpreha me gjuhën dhe pranimi me zemrën, por duhet me do e mos gjëja tretë, që është pasimi. E për këtë Allahu ka thënë: pra ata të cilat e besuan atë, e mbrojtën, e nderuan dhe ndihmuan ndaj armiqve të Allahut dhe armiqve të Tij, dhe ndoqën dritën që zbriti me të pikërisht këta. Pasuesit e Muhamedit janë të shpëtuarit që arritën të gjitha të mirat dhe xhenetin dhe shpëtuar nga çdo gjë e keqe, nga zjarri. Ela Araf 157. Madje edhe sikur ta ndihmoi dhe ta mbroj atë, si kurse e bu talibi, duke ditur që a i ishte i dërguar i Allahut, por pa e pasuar atë, a i nuk është musliman, deri sa ta ndjekë atë. e dhe sheju, tha, kuptimi dëshmisë Muhammedit është i dërguar i Allahut, është bindja ndaj ti në atë që a i ka urdhëruar, besimin e të për atë që a i ka lajmruar dhe largimin nga jo që a i ka ndaluar e qortuar, dhe të mos adhurohet Allahu veçë se ma atë të i që ka ligjeruar. Êshtë i do mëzdo shëmpranimi mesajit të ti haptazi, në brendësi dhe me besim, si dhe pasimi i tij sallallahu alaihi wasallam. Kjo përmblidhet në këto katër fjalë që përmendi sheju. Allahu e mëshiroft. E para është bindja ndaj tij në atë që ai ka urdhëruar. Allahu xhele xhelalu ka thënë: "Kush i bindet të dërguarit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me bindje absolute, i është bindur Allahut sepse i dërguari nuk urdhëron dhe nuk ndalon veçse me urdhrin e Allahut dhe shpalljen e tij." E nisa 80. Dhe ne nuk dërguam do një të dërguar, veqse me qëllimin për të bindur ati me leje në Allahut. I obligua me bingjen dhe ati. E nisa 64. A i, a i e ka lidhur bindjen dhe të dërguarit me bingjen dhe ti, dhe kundërshtimin e të dërguarit me kundërshtimin dhe ti, dhe kush kundërshton e mohon Allahun dhe të dërguarin e ti, për të është zjarë i gjenemit. aty do t'jem për gjithmon pa mbarim. Elgjin 23 E nëse do t'i bindeni një ati, do t'a ndishtni dhe nuk do të shpikni, u dhuzoheni, sepse ajo me të cilin a i erdi, është e vërteta dhe u dhuzimi. E nur, 54 Dhe bindu të dërguarit, të zotit tuaj në atë që ju ka urdëruar dhe në atë që ju ka ndaluar që të më nga Allahu e nur 56. Pra, duhet me pa tjetër bingja ndaj ti, sallallahu aleyhu e selam. Kush dëshmonë sa jeshtë i dërguar i Allah, obligohet me bingja ndaj ti, në të që ka urdëruar. Për fjallën e të lartësuarit, dhe qëfar të ju jap i dërguar i mereni, dhe qëfar të ju ndaloj lëreni, qëfar do që ju urdëron, bingju një sa të keni mundësi, dhe qëfar do që të ndaloj, largohu Kjo përfshin të gjithë fenmet të cilën ai erdhi. Njerëzit e kanë detyrë bindjen dhe pasimin e të dërguarit të Zotit, dhe nuk lejohet atyre kundërshtimi i tij. El Hashr 7. Dhe fjala e tij, prandaj le të ata që kundërshtojnë urdhrin e tij, rrugën e të dërguarit, se mos i godet ndonjë fitnë në zemrat e tyre, shirq, mohim, hipokrizia apo bidat, apo ti godas ndëshkimi i dhëmshëm në dynja. Enur 63 urdhrin e të dërguarit. Pra duhet me do e mos pasimi të dërguarit sallallahu alaihi wasallam.